Një nga problemet që nxori në patë tërmeti 26 nëntori 2019 ishte edhe rreziku nga depozitat e ujit që janë të vendosura në terracat e pallateve. Ndonse kanë kaluar më shumë se 2 vite nga fatkeqësia natyrore, numri i tyre në Durrës vijon të mbetet i lartë. Një problematik që ka lidhje të drejtë për drejtë me furnizimin me ujë nga ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve. Në një intervistë për Adrianet, kryeinxhinieri i UKD, Gerald Dautaj, saktëson se në zonat ku furnizimi me ujë për abonentët është pa ndërprerje, mbetet zgjedhje e tyre heqja e depozitave nga terracat. Siç ju e dini, ujësjellësi është një fazë tranzitore. Ne kemi përfunduar me sukses impiantin e ri të furnizimit me ujë, që janë nga vullnetimet e fushmilotit. Kemi siguruar sasinë mjaftueshme për furnizim për gjithë qytetin e zonave të fshatrave. Uji i sigurohet konsumatorëve 24 orë, por ky konsum uji është i fokusuar në orare të veçanta në disa zona të qytetit. Ka zona të qytetit të cilat kanë 24 orë ujë dhe këto zona janë shoqëruar gjithashtu dhe me investime të reja në përsa i takon infrastrukturës së rrjetit shpërndarës, ku mund përmendim zonën e Porto Romano Spital. Ka disa zona të qytetit Durrësit, lagja 7, lagja 10, që kryesisht kanë 24 orë ujë dhe një pjesë e lagjes 2. Gjithashtu 24 orë ujë ka dhe zona e lagjes 1 pranë qytetorës Taulantia, nga muzeu arkeologjik deri tek pjesa e Brylit pa mbritur Curilla. Të gjithë këto zona është zgjidhje qytetare përsa i takon largimit apo jo depozitave. Ndërsa në zonat ku furnizimi me ujë ka luhatje, depozitat mbeten një zgjidhje e kushtëzuar për qytetarët, një problematik që ka të bëjë me amortizimin e rrjetit dhe nevojiten investime të mëtejshme, shpjegon kryeinxhinieri i UKD-s. Problem janë zonat të cilat janë që furnizohen me ujë me orar të caktuar. Në këto zona, jo se ne nuk kemi mundësi për kalimin 24 orë me ujë, por infrastruktura e rrjetit ndotoksor që është e amortizuar nuk lejon që uji të shkojë 24 orë, 24 tek qytetarët. Gjendur përballë këtij fakti, nevojiten ndërhyrje të mëtejshme për sa i takon infrastrukturës, projekte të cilat ne i kemi gati dhe presim financimin e tyre. Duke sjellë në vëmendje investimet që po kryen aktualisht, kryeinxhinieri Dautaj thotë se po shkon drejt përfundimit zëvendësimi të gjithë rrjetit në zonën Porto Romano Spital, ku përfshihet dhe vendosja e matës vetërin, një sistem i ri për sa i takon Durrësit, që do të shtrihet gradualisht në të gjithë qytetin. Aktualisht po përfundon investimi në zonën Porto Romano Spital, zëvendësimi i gjithë rrjetit deri tek konsumatori, shoqëruar bashkë me vendosjen e macave, ku vlen theksohet që macat do jenë të një teknologji të fundit, do jetë një sistem risi përsa i takon Durrësit, dhe komandimi i macave do të bëhen distancë, leximi i tyre, domethënë mbyllja apo hapja e macave. Në transmitimi do vijë direkt një sistem SCADA që dhe tumë pranë zyrave të ujësjellësit. Është një projekt pilot i cili do të zbatohet gradualisht në gjithë qytetin e Durrësit. Ndërkaq, me afrimin e sezonit turistik, ndërmarrja e UKD-s do të shtojë numrin e orëve të furnizimit me ujë në zonën e plazhit, nga ura e Dalani deri në Plepa, në përputhje edhe me kërkesat jo vetëm të banorëve, por edhe turistëve që do të zgjidhin të kalojnë këto pushime në Durrës. Zona plazhit, e cila administrohet tërësisht nga ujësjellësi përsa i takon nga ura e Lanit deri në Plepa, nuk do të ketë problem të furnizimit me ujë. Ne gjatë muajve të verës operojmë në mënyrë të kundërt, do të thotë që kësaj zone i rrisim orat e furnizimit. Jo duke e hequr në një zonë tjetër, por shtohet numri i pompave në punë. Dhe arsyeja pse sot në këtë kohë, domethënë orari është më i kufizuar, është për shkak sepse zona e plazhit është një zonë e pabanuar në muajin e dimrit dhe kryesisht furnizimi me ujë në orar të zgjatur krijon shqetësime për ato banorë të cilët nuk janë, pasi dhe vetë infrastruktura e rrjeteve të brendshme banorëve është amortizuar.